A po i ndjekim? Po. Gjesi për juve në studio, por edhe për shikuesit e Fol me Arin. Sot është 31 dhjetori, ne kemi ardhur për të festuar, mbase do të festojmë edhe krejt mbrëmje, po si fillim ditën e kemi nisë sot në natën e ndrimit të motmoteve tek qendra e zjarfikësve në Prishtinë. Kjo për të ardhur dhe për të sjellë disa dhurata që vijnë nga kompania Princ Cafe për brigadën e zjarfikësve pra në Prishtinë, edhe Princi ka vendosur që me i shpreh respekt dhe mirënjohje gjithë punës që bëjnë këta zjarfikës. Ma mirë me thonë hero, sinqerisht, sepse puna e tyre në fakt është mision, nuk është veç profesion, edhe bashkë me mua këtu janë një ekip që sonte kanë me punu, po që edhe po shpresojmë që mos të ketë shumë ngjarje të tilla që me shku dhe me punu edhe s'paku fesën ta bëjnë këtu në vendin e punës. Këtu bashkë me mua janë 3 prej zjarfikësve që kemi bën një intervistë bashkë, po e nisim me juve fillimisht edhe faleminderit krejt juve që sot keni nda kohë për neve si media, si Klan Kosova. Unë quhem Ali Aziri, jam zavend se udhëhec në brigadën e Prishtinës. Sot si hera tjera zakonisht për neve është rutinë puna edhe në festa, nuk ka bërë rutinë. Do të thotë që nuk e kem atë problemin që ose në shtëpi ose në punë. Faktikisht nuk është sikur të punojsh, sikur je në shtëpi, sikur në punë, po megjithatë në punën e krijmë. Punën e bëni gjithmonë, unë thash që puna juaj në fakt është mision, nuk është veç profesion. Me thonë që e keni profesion sikur ne gazetarët edhe gazetaria në fakt është mision vete, po edhe juja pak më shumë. Qysh të bën me undje ose që sa vjet në fakt fillimisht po më intereson me ditë e ushtron këtë punë. Këtë punë ushtrej për vitin 99. Deri tash se ne jemi me turne, me ndrime, dikon afërsisht 20 herë në ka qëllu nata vitit ri me festu të zjarfiksat. Mirë kemi kalu, kemi pas intervenime shumë herë në orën 12:00 në vend të festojmë kemi shkune për intervenime, po diçka intervenime të rana me fatkeqësi diçka të moja nuk ka pas, kemi kalu shumë mirë. Që ajo, kur vjen ajo koha mes natës, sigurisht që edhe mundër me ndodh ato zjarret e sene, po është pak më kritike, me thonë kështu të thonë sa qaj moment se fishek zjarre, viti ri po vjen. Ka fishek zjarre pak më shumë, nuk është bashkë e lehtë, po tash na jemi mësue, kemi këto profesion nuk na pengon. Po për juve i nderuar? Po përshëndetje. Faleminderit Spari për vizitën që na keni bërë për këtë fund vit. Unë shuhem me Sat Gashi, jam edhe si grupit parë të në brigadën e zjarfikësve, ju falenderoj juve Spari si Klan Kosova, gjithashtu edhe Princ Cafe Turke, si sa do pak një dhuratë o shumë për neve. Do më thonë, jena në vëmendjen e mediave, sidomos na do t'jem gjithmonë me media bashkëpunim të mirë, sepse mediat e televizionet e shfaqin atë punën tonë që po na shujnë heroike që kyna na çdo ditë, gjithashtu edhe sante në ndrimin e motmotëve, që kështu ju falenderoj për vizitën që keni ardhur më na vizitu ju sante. Është vërtet që puna juaj është heroike, sepse tillë po vazhdoj me përmend që është mision. Këtu po duam të theksu që këtë verë kemi pas, ka qenë vera viti 2025 që ka pas bajag zjarre vende, edhe nuk po du që me kalu këtë pjesë pa e përmend një koleg tuaj në Gjakov që ka qenë i cili dhe ka humbur jetën, domethënë gjatë një ndërhyrje. Është goxha sfidë, ka vështirësi, domethënë mundet me ndodhë dhe diçka e tillë, po ke menduar ndonjëherë që me thonë mje lodh për kësaj punë ose me hek dorë diçka të tillë? Me thonë drejtën, kjo është një proces shumë i vështirë. Është një proces më mërmenja që ndër më të vështirit që ekziston domethënë për çdo lamije. Unë e kom po vetën disa orë në rrezik. Do thotë njerëz mendojnë që puna si zjarfikës është punë e lehtë, me gjithse jo. Unë e kom po vetën, zisarë, kom sfidu vetën me zjarën me gjitha. Me gjithse kom arrit me vullnetin e punës që kem, edhe kom arrit gjithmonë me shku për para. Se sa vjeta mam e bën këtë punë? Unë punoj që 25 vite, zjarfiks,
do mund kum hasë për sfida, lloj sfida, do thënë me konë zjarfiks, gjithmonë e kije, veç në jetën e kije në sfida. Sigurisht që mbështetja e përmend mbështetja e mediave kolegu juaj, po ka shumë rëndësi po besoj edhe mbështetja qoftë e institucioneve apo edhe përkrahja në përgjithësi, se përveç ju njëri tjetrin sigurisht që mbështesni në gjithë punën që bëni, në gjithë rrugtimin. Sa keni mbështetje institucionale prej institucioneve, po them, qysh prej qeverisë deri në institucione më të vogël? Kemi mbështetje, po jo edhe as sa duhet. Do thotë jemi pak të lanë në anash për këtë punë. Kohëve të fundit pak kanë lëviz gjanat, ama jo është sa duhet. Se në shumë raste kanë thonë që zjarfiksa nuk e vjen rrezikshmëria, se s'kanë rrezik. E din ata kush janë që kanë thonë. Profesione ma me rrezik se është shkalla e parë e rrezikut. Ata ne kanë hjek rrezikshmërinë, se kanë mënuar që na nuk kemi rrezik. Po tash ti e përmendën 20 fish që kanë vdekë edhe një tjetër pas një kohe. Do thotë brenda verës që ka kalu, ka pas intervenime qas shumë, 20 fiksa kanë pjesën. Ke ndonjë ngjarje qoftë gjatë kësaj kohe, po besoj edhe viteve tjera, ose më shkoll po duam të dalë tek nata e ndrimit të motmotëve, diçka që e ke bëni një veprem, po themi ashtu, dhe ke shpëtu dikën, qoftë një jetë ose diçka, edhe që ndihesh sigurisht që krenar për secilin hap që e bën punën tënde. Po para 3 viteve ka ndodhur një aksident, edhe kemi shpëtuar një familje, do të thotë një çift burrë gruë me 2 fëmijë, ka qenë aksident në Tiranë. Edhe i kemi largu prej makinës, i kemi në ndihmën e mjekëve, edhe pa asnjë dëmtim. Për ati momenti e një vetër ma krenar që i kanë një krep shpëtu një familje. S'kan pas kush fa dëmtimi, në kanë falenderu. Shumë herë vinë këtu në falenderojnë që i kemi shpëtu një familje. Për atë herë, ato e kemi shtu në mendi që i kemi shpëtu një familje. Po, Ka shumë raste, po një për atyne. Po për juve? Po, ndodhe në kësi sene, sidomos në natën e ndrimit më të motëv, neve nga ka rastis me shkue me një familje, të ashtin një shqiptar të kemë qep me festue, me vlëzër, me rrethin familjare, këshin shtru aty natën me prit, me hangër, me pije, dhe ju kishë ndodhë një fatkesi atje në qati, kishë marrë flak, e që shku me kipa ju me e rrëthum me shpejtësi edhe lokalizum zjarën që ke gëzimi madhe tyne që marqin prej tavolinës tyne, që kishim pregadit me hangër më na i dhuru neve, po na ashtu kishim edhe na të këthyme këtu tavolinën në brigadë, se na jem si një familje. Kem një shoshni këtu, qas që jem ta for njoni me tjetrin, falë këtyne kej zjarfiksave, që do më thonë, si kuna një familje veprojmë, nëse zjarfiksat nuk veprojnë grup, se bashko atër nuk mujna me kry punën, na si grup do më thonë punus që kryjnë punë për teren jem edhe me sukses. E kështu që i falenderoj gjithë kolegë dhe ju uroj një vit ma të mire, ma të marë inshallah 2026 për gjithë na shko ma mbarë. Çka më bën përshtypje që po shohim edhe shumë mosha të reja, jam 3. Ka mbase dikush edhe heziton, se thash që nuk është edhe punë e lehtë. Sa numëron, domethënë një numër të moshave të reja këtu, parafërsisht mbase edhe nuk nëse nuk e di numrin e sigurt, po parafërsisht sa janë persona të ri që kanë në mosha të reja këtë vit janë shtu brigadës juaj këtu. Po këtë vit janë shtu 30 veta, kanë arjen të gjithë të ri, janë 21, 22 dhe 23 vjeçar, na kanë ndihmu shumë. Këta kanë vullnet, kur i shohëm na këta çfarë vullneti këta ka të ri, na shtyrën edhe neve me pas vullnet bashkë me këta. Megjithëse na tash jena bo njëse që 27 vjetë këtë profesion, ama kur i shohëm këta të rit, që është këta vrapojnë me hip në kamion kur më nisë një intervenim, na hepën edhe neve një shtytje, na hepën edhe neve një parloj vullneti për me shku një intervenim më shpejt. Jenë shumë punëtor, shumë djelë të mirë. A veç nështë ta që janë qëto? Jo, gjysas janë këto. Po na animojnë shumë, na kanë ndihmu shumë. Edhe shumë penina një farë lehtësimi gjatë punës kur i kem këta me neve, se na jem mosh pak më të vjetër, mosha mesatare ka qenë përpara 45, 48, 50 dikun, tash me ardhen e këtyne 30 të rive, na kanë shpëtu, na kanë dhënë një përkrahje shumë të madhe. Edhe po shpresojmë që përkrahjen ta keni ju vetëm mes vete, po edhe për vitin 2026 nga gjithë shoqëria dhe komuniteti në vendin tonë. Një apel për 2026-ën. Një mesazh. Unë kisha apelu edhe të popullata, edhe të çdo
njeri që viti 2026 inshallah na pret me gjitha të mirat lumtur që ekzistojnë sidomos për shqiptarët. Kisha apelu edhe mu me pas kujdes, mos të njëri tjetrin ma shumë dashni, ma shumë harmoni në familje, në domethënë miqësi, me pas një harmoni të mirë mes vete, mu dash njëri me tjetrin, që kjo është më e mira. Për krahje me pas, pak ma shumë. Do të thotë edhe përkrahje institucional, më mërmenja që s'besoj që do të mungën, tash sidomos sigurisht ka një lëvizje edhe në politik, kohën e fundit do të thotë ndoshta vinë edhe ditë mira edhe për neve. Ma mërmenja që po. Po, përshëndes sportit gjithë qytetarët, ashtu edhe juve, inshallah në vit sa më mirë më mbar, të kenë kujdes, sidomos në ndrimin e më të sonte të kenë kujdes, shumë të shtuar se përdorin pak ma shumë alkohole, nuk e një vetën ma të sigurt mund një aksident, të kenë shumë kujdes, në të festojnë me zemër, të kenë kujdes që kështu juroj shëndet të gjithat mirat. Po dhe ju në fund një mesazh, edhe pse u thanë, gjitha përvese nga kolegë të tu, po... Po, pikës parë kisha me thonë me pas përkraje, si shta më heret, përkraje pak ma shumë, se jemi pak lanë anash për këtë punë, e sa për këtë qytetarëve tonë, kujdes pak ma shumë, me këtë mjetet pyroteknike se janë të rrezikshme. Veçmos po besoj për moshat e reja, për moshat pak madhe që nuk u lejohet heq. Se prindërit e kanë ato ajtë me avu qefin se son të e nata vitit ri. Amo janë të rrezikshme ato, dhe me pas pak kujdes, zakonisht çdo fund vit ka natën e në ora 00:12 ka intervenime të zjarfiksa. Bile 5-6 deri në 7. Gjitha për mjetëve pyroteknike. Edhe urojmë që sonte ju me pas punë ma pak. A ne se keni me qenë ndrym të punës, po prapë se prapë me qenë me punë pak edhe me festu ma shumë e njëri tjetër, se që tha dhe zotriu që jeni bu familje me tashmë tash e sa vjetë, kështu që edhe unë për i bashkan gjithëm apelit juj, edhe për i thëmë qëtarve që gëzofshe e festofshe gjithmonë, du njës prej sonde, që është në ata ndrimit më të motëve, edhe po qit një vit begat edhe me shumë të mira. Ja, pra,